Kundërtyre është zjarri i mbyllur. Mekë, ajete 20. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut mëshiruesit mëshirbërësit. La uqsimu bihadha al-balad. Betohem në këtë qytet. Wa anta hillun bihadha al-balad. E ti je që gjendesh në këtë qytet. Wa walidin wa ma walad. Betohem në prindin dhe në atë që lind prej ti. Laqad khalaqna al-insana fi kabad. Vërtet ne e krijuam njeriu në vështirësi të një pasnjëshme. A yahsabu an lan yaqdira alayhi ahad. A mendon ai se ata nuk mund ta mposht askush? Yaqulu ahlaktu malan lubada. E thotë, un kam shpenzuar shumë pasuri. A yahsabu an lam yarahu ahad. A mendon ai se ata askush nuk e ka parë? Alam naj'al lahu 'aynayn. A nuk i dham atij ne dy sy? Wa lisanan wa shafatayn. Edhe gjuhë e dy buzë? Wa hadaynahu najdayn. Dhe i sqaruam atij për të dy rrugët. Falaqta hamal aqaba. Ai nuk u hodh në përpjetësen, rrugë e vështirë. Wa ma adraka mal aqaba. E të gjë të mësoj ty se ç'është aqaba, rruga e vështirë. Fakku raqaba. Është lirimi i një skllavi. Au it'amun fi yawmin fi masghaba. Ose dhënia e ushqimit në kohën kur mbretëron uria. Yatiman dha maqraba. Ndonjë jetimi që është i afërt. Au miskinan dha matraba. Ose ndonjë të varfëri që e ka molisur varfëria. Thumma kana min alladhina amanu wa tawasaw bis-sabri wa tawasaw bil-marhama. E pastaj të bëhej prej atyre që besuan, që këshilluan njëri tjetrin për durim dhe që këshilluan për mëshirë. Ulaika ashabul maimana. Të tillët janë të Zotit e anës së djathtë. Walladhina kafaru bi ayatina hum ashabul mashama. Ndërsa ata që nuk i besuan argumentet tona, ata janë të tëmajtës. Alaihim narum mu'sa. Surja Ash-Shams e zbritur në Mekë. Ajete 15. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut mëshiruesit mëshirbërësit. Wash-shamsi wa duhaha. Pasha diellin dhe dritën e tij. Wal-qamari idha talaha. Pasha hënën kur vjen pas tij. Wan-nahari idha jallaha. Pasha ditën kur ai dielli është ndritë. Wal-lejli idha jaghshaha. Pasha natën kur ajo e mbulon atë. Was-samai wa ma banaha. Pasha qiellin dhe atë që e ndërtoi atë. Wal-ardhi wa ma tahaha. Pasha tokën dhe atë që e shtriu atë. Wa nafsin wa ma sawaha. Pasha njeriun dhe atë që e krijoi atë. Fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Dhe ja mësoi se cilat janë të këqijat dhe të mirat e tij. Qad aflaha man zakkaha. Pra ka shpëtuar ai që e pastroi vetveten. Wa qad khaba man dassaha. E ka dështuar ai që e pastroi vetveten. Kadhabat Thamud bi tagwaha. Themudi përgënjështroj për shkak të arrogancës së vetë. Idhin ba'atha ashqaha. Kur më i keqi i tyre u ngrit me të shpejtë. Fa qala lahum rasulullahi naqatallahi wa suqyaha. E pejgamberi atyre u pat thënë, kini e kujdes deve në Allahut dhe kujdes ndaj pengimit të saj që të pijë ujë.
فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها. Ata nuk i besuan ati dhe devejnë e therën dhe Zoti i tyre për shkak të mëkatit të tyre u arrashtoi ndëshkimet dhe i rrafshoi. Wala yakhafu 'uqbaha. Duke mos ju friksuar prapavisë ati. Surja El-Lejl e zbritur në Mekë, ajete 21. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut mëshiruesit mëshirbërësit. Wal-lejli idha yaghsha. Pashanatën që me rrësirë mbulon gjithësinë. Wan-nahari idha tajalla. Pasha ditën kur ajo shkreptin. Wa ma khalaqa dhakara wal untha. Pasha atë që krijoi mashkullin e femrën. Inna sa'yakum la shatta. Vërtet veprimi juaj është i lloj-llojit. Fa amma man a'ta wattaqa. E sa i përket ati që jep dhe ruhet. Wa saddaqa bil husna. Dhe vërteton bindshëm për më të mirën. فَسَنُيَسِّرُهُ لِلْيُسْرَى. Ne do ta përgatitim atë për më të lehtën. وَأَمَّا مَنْ بَخِلَ وَاسْتَغْنَى. E sa i përket ati që bën kopraci dhe ndjen vetveten të pavarur nga Zoti. وَكَذَّبَ بِالْحُسْنَى. Dhe që përgënjeshtron atë më të mirën. فَسَنُيَسِّرُهُ لِلْعُسْرَى. Ne do ta përgatisim atë për më të vështirën. وَمَا يُغْنِي عَنْهُ مَالُهُ إِذَا تَرَدَّى. E pasuria e tij nuk do t'i bëj dobi kur ai të zhduket. إِنَّ عَلَيْنَا لَلْهُدَى. Detyrë jona është vetëm të udhëzojmë. Wa inna lana lal-akhirata wal-ula. Dhe vetëm e jona është bota tjetër si dhe kjo. Fa anzartukum naran talazza. Un u kam tërhequr vërejtjen për zjarrin të ndezur fort. La yaslaha illa al-ashqa. Që aty nuk hyn tjetër pos ati që është më i prishuri. Alladhi kadhaba wa tawalla. I cili përgënjeshtroi dhe u sëmbraps. Wa sayujannabuha al-atqa. Ndërsa ai që është më i devotshëm do të jetë larg tij. Alladhi yu'ti ma lahu yatazakka. Ai që je pasurin e vet e pastrohet. Wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza. E jo për ta shpërblyer ndokë që i ka bërë mirë më parë. Illa btigha awjihi rabbihi al-a'la. Por vetëm për të fituar kënaqësinë e Zotit të vet më të lartit. Wa la sawfa yarda. Për Zotin ai do të gëzoj atë kënaqësi. Surja Ad-Duha e zbritur në Mekë, ajete 11. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut mëshiruesit mëshirbërësit. Wad-Duha. Pasha para ditën. Wal-lejli idha saja. Pasha natën kur shtrin e rësirën. Ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Zoti yt as nuk të ka lënë, as nuk të ka përbuzur. Walal akhiratu khayrun laka min al ula. Dhe se bota e ardhshme është shumë më e mirë për ty se e para. Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. E Zoti yt do të të japë ty, e ti do të kënaqesh. Alam yajidka yatiman fa'awa. A nuk të gjeti ty jetim e ai të dha për krahje? Wa wajadaka dallan fahada. Dhe të gjeti të pa udhëzuar e ai të udhëzoi. Wa wajadaka a'ilan fa'aghna. Dhe të gjeti të varfër e ai të begatoi. Fa ammal yatima fala taqhar. Pra,
mos e përbuz jetimin. Wa amma as-sa'ila fala tanhar. As lypsin mos e përzër. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. E me të mirat që të dha Zoti yt trego. Surja Al-Inshirah, e zbritur në Mekë, ajete 8. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut Mëshiruesit Mëshirbërësit. Alam nashrah laka sadrak. A nuk të hapëm ne gjoksin tënd? Wa wada'na 'anka wizrak. Dhe ne hoqëm prej teje barrën tënde. Alladhi anqadha dhahrak. E cila shtypte shpinën tënde. Wa rafa'na laka dhikrak. Dhe ne ta ngritëm lart famën. Fa inna ma'al 'usri yusra. E padyshim se pas vështirësisë është lehtësimi. Inna ma'al 'usri yusra. Vërtet pas vështirësisë vjen lehtësimi. Fa idha faraghta fansab. E kur ta kryesh obligimin, atë botë mundohu me adhurim. Wa ila rabbika farghab. Dhe vetëm te Zoti yt përqendro synimin. A nuk është Allahu më i urtë gjikues? E zbritur në Mekë, ajete 8. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut Mëshiruesit Mëshirbërësit. Wat-tini waz-zaytun. Pashafikun dhe ullirin. Wat-tur-sinin. Dhe kodrën Turisina. Wa hadha al-baladil amin. Dhe këtë qytet të sigurt. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Vërtet ne e krijuam njeriu në formën më të bukur. Thumma radadnahu asfala safilin. Pastaj e zbritëm atë në më të ultin e të ultëve. Illa alladhina amanu wa amilu s-salihati falahum ajrun ghayru mamnun. Përveç atyre që besuan dhe bën vepra të mira, ata kanë shpërblim të pandërprerë. Fama yukadhibuka ba'du bid-din. E pas gjithë kësaj, ç'të shtyri ty të përgënjeshtrosh ditën e shpërblimit? Alaysa Allahu bi ahkamil hakimin. Surja Al-Alaq, e zbritur në Mekë, ajete 19. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut Mëshiruesit Mëshirbërësit. Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Lexo me emrin e Zotit tënd i cili krijoi çdo gjë. Khalaqal insana min 'alaq. Krijoi njeriu prej një gjaku të ngjizur. Iqra wa rabbukal akram. Lexo se Zoti yt është më bujari. Alladhi 'allama bil qalam. Ai që mësoi njeriu të shkruajë me penë. Allama al-insana ma lam ya'lam. I mësoj njeriut ata që nuk e dinte. Kalla inna al-insana la yatgha. Jo, është vërtetë se ai i kalon kufit. Ar-ra'ahu istaghna. Për shkak se e ndjen veten të pavarur. Inna ila rabbika ar-ruj'a. Po këthimi është vetëm të Zoti ytë. Ara ejta lëdhi janha. A më tregon ata që pengon. Abden idha salla. Një robë kur a i falet. Ara ejta in kana ala l'huda. Që mendon kur a i robi është në rrugët të drejtë. Au amara bit taqwa. Ose a i urdhëroi për sinceritetë. Ara ejta in kadhaba wa tawalla.
A më tregon nëse ai përgënjeshtron dhe smbrapset? Alam ya'lam bi anna Allaha yara. A nuk e di ai se Allahu e sheh? Kalla la illam yantahi lanasfa'an bin nasiyah. Jo, nëse nuk tërhiqet, vërtet do ta kapim për flokësh mbi ballin. Nasiyatin kadhibatin khati'ah. Balli rënacak mëkatar. Falyad'u nadiyah. E ai leti thërret ata të vetët. Sanad'u zabaniyah. Ne do t'i thrasim zebanit. Kalla la tuti'hu wasjud wa qtarib. Jo, ti mos ju bind ati, vazhdo me sejde dhe afroju Zotit me te. Surja El-Qadr e zbritur në Mekë, ajete 5. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut mëshiruesit mëshirbërësit. Inna anzalnahu fi lejlatil qadr. Ne e zbritëm ata Kur'anin në natën e Kadrit. Wama adraka ma lejlatul qadr. E që të bëri ty të dish se ç'është nata e Kadrit? Lejlatul qadr khairum min alf shahr. Nata e Kadrit është më e rëndësishme se 1000 muaj. Tanazzalu al-malaikatu war-ruhu fiha bi-idhni rabbihim min kulli amr. Engjëjt dhe Xhibrili zbresin në atë natë me lejen e Zotit të tyre për secilën çështje. Salamun hiya hatta matla'i al-fajr. Ajo natë është paqe deri në agim të mëngjesit. Surja El-Bejjine, e zbritur në Medine, ajete 8. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut mëshiruesit mëshirbërësit. Lam yakunil ladhina kafaru min ahlil kitabi wal mushrikina munfakkina hatta ta'tiyahumul bayyinah. Ata nga iftarët e librit dhe i dhujtarët të cilët nuk besuan, nuk ju ndan besimit të tyre derisa atyre u erdhi argumenti i qartë. Rasulun min Allahi yatlu suhufan mutahhara. I dërguari prej Allahut që lexon fletë të pastra. Fiha kutubun qayyima. Në të cilat ka vetëm dispozita të drejta. وَمَا تَفَرَّقَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ إِلَّا مِنْ بَعْدِ مَا جَاءَتْهُمُ الْبَيِّنَةُ. Dhe ata të cilëve u është dhënë libri u përçan pasi që u erdhi argumenti. وَمَا أُمِرُوا إِلَّا لِيَعْبُدُوا اللَّهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ حُنَفَاءَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ حُنَفَاءَ وَيُقِيمُ الصَّلَاةَ وَيُؤْتُ الزَّكَاةَ وَذَلِكَ دِينُ الْقَيِّمَةَ. E duke qenë se ata nuk ishin të urdhëruar me tjetër, pos që të adhuronin Allahun me një adhurim të sinqert ndaj ti, që të largohen prej çdo besimi të kotë, të falin namazin, të japin zekatin, se ajo është feja e drejtë. Innal ladhina kafaru min ahli al-kitabi wal mushrikina fi nari jahannama khalidina fiha ulaika hum sharrul bariyah. Ska dyshim se ata të cilët nuk besuan nga ithtarët e librit dhe nga i dhujtarët do të jenë në zjarrin e xhehenemit, aty do të jenë përgjithmonë. Të tillët janë krijesa më e dëmshme. Innal ladhina amanu wa amilu s-salihati ulaika hum khairul bariyah. Ndërsa ata që besuan dhe bën vepra të mira, të tillët janë krijesa më dobishme. Jazaa
جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك لمن خشي ربه. Shpërblim për ta të Zoti i tyre janë vendet në xhennete në për të cilat burojnë lumenj e aty janë përgjithmonë pa këputur. Allahu është i kënaqur ndaj tyre e edhe ata të kënaqur prej ti. E ky është për ata që i ka pasur dronë Zotit të vetë. Surja Az-Zalzala, e zbritur në Medine, ajete 8. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut Mëshiruesit Mëshirbërësit. Iza zulzilatil ardu zilzalaha. Kur të dridhet toka me dridhjen e saj të fuqishme. Wa akhrajatil ardu athqalaha. Dhe të nxjerr toka atë që ka në brendin e saj. Wa qala al insanu ma laha. Dhe njeriu të thot, çka kjo? يوم إذ تحدث أخبارها. أتديت أيو الرفن ترجمة فيتا. بأن ربك أوحى لها. قس الزوتي يتك أوردروار أتا. يوم إذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم. أتديت نيرزيت شفاشن تندار نجروبة تشبربليهن برفيبرات تيرا. فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ. E kush punoj ndonjë të mire që peshon sa grimca, atë do ta gjej. وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. Dhe kush punoj ndonjë të keqe që peshon sa grimca, atë do ta gjej. Surja Al-Adiyat, e zbritur në Mekë, Ajete 11. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut Mëshiruesit Mëshirbërësit. Wal 'adiyati dhabha. Pashavrapuesit e shpejtë që hingëllojnë. Fal muriyati qadha. E që me thundrat e tyre nxjerrin xixëllima zjarri nga gurët. Fal mughirati subha. Dhe të cilët vërsulen herët në agim. Fa atharna bihi naqa. E me atë vërsulje atë herët qoj në pluhur. Fa wasatna bihi jam'a. Dhe ashtu hidhen në mesin e grumbullit. Innal insana li rabbihi lakanud. Vërtet njeriu është për buzës ndaj Zotit të vetë. وَإِنَّهُ عَلَى ذَلِكَ لَشَهِيدٌ. Edhe vetë është dëshmues i asaj përbuzjeje. وَإِنَّهُ لِحُبِّ الْخَيْرِ لَشَدِيدٌ. Dhe ai është që shumë e do pasurinë. أَفَلَا يَعْلَمُ إِذَا بُعْثِرَ مَا فِي الْقُبُورِ. A nuk e di ai se kur të nxirret çka është në vareza? Wa husila ma fi sudur. Dhe të tubohet ajo që ishte në gjoksa. Inna rabbahum bihim yawma idhin la khabir. E atë ditë padyshim Zoti i tyre është i njohur hollësisht për punët e tyre. Surja Al-Qari'ah, e zbritur në Mekë, ajete 11. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut Mëshiruesit Mëshirbërësit. Al-Qari'ah. Krisma e Kiametit. Mal-Qari'ah. Çka është Krisma? Wa ma adraka mal-Qari'ah. Dhe që të mësoj ty se që është Krisma? يوم يكون الناس كالفراش المبثوث. Ajo është ditë kur njerëzit bëhen si insekte të shpërndara.
وتكون الجبال كالعهن المنفوش dhe kodrat bëhen si leshi i shprishur. Fa'amma man thaqulat mawazinuh, e sa i përket ati që i rëndohet peshoja e veprave të ti, fa hua fi ishatin radiyah, a i është në një jetë të këndshme. Wa amma man khaffat mawazinuh, ndërsa ati që ka peshojen e lehtë të veprave të ti, fa ummuhu hawiyah, vendi i ti do të jetë në havje. Wa ma adraka ma hiya, e ç'është ajo që të njoftoi ty se ç'është ai havje? Narun hamiya, është zjarri me nxehtësi shumë të lartë. Surja At-Takathur, e zbritur në Mekë, ajete 8. Bismillahirrahmanirrahim, me emrin e Allahut Mëshiruesit Mëshirbërësit. Alhakumut takathur, juve ju preokupoj përpjekja për shumimin e pasurisë të fëmijëve të pozitës. Hatta zurtumul maqabir, derisa të mos i vizitoni varezat. Kalla sawfa ta'lamun, jo, nuk është ashtu, gjithsesi këtë do ta kuptoni më vonë. Thumma kalla sawfa ta'lamun, përsëri jo, jeni gabim, më vonë do ta kuptoni. Kalla law ta'lamuna 'ilma al-yaqin, jo, pse sikur ta dinit me një dije të sigurt. La tarawunna al-jahim, ju patjetër do ta shihni xhehenemin. Thumma la tarawunha 'ayna al-yaqin, madje ata do ta shihni të bindur plotësisht. Thumma la tus'alunna yawma idhin 'anin na'im, pastaj në atë ditë do të pyeteni për të mirat. Surja Al-Asr, e zbritur në Mekë, ajete 3. Bismillahirrahmanirrahim, me emrin e Allahut Mëshiruesit Mëshirbërësit. Wal 'asr, pasha kohën. Innal insana lafi khusr, nuk ka dyshim se njeriu është në një humbje të sigurt. Illa alladhina amanu wa amilu s-salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr, me përjashtim të atyre që besuan, që bën vepra të mira, që porositën njëri tjetrin të përmbahen të vërtetës dhe që këshilluan njëri tjetrin të jenë të durueshëm. Surja Al-Humaza, e zbritur në Mekë, ajete 9. Bismillahirrahmanirrahim, me emrin e Allahut Mëshiruesit Mëshirbërësit. Wailul likulli humazatil lumazah, mjerë për së cilin që ofendon e përqesh. Alladhi jama'a malan wa 'addadah, që ka tubuar pasuri dhe që atë e ruan të mos i paksohet. Yahsabu anna ma lahu akhladah, e mendon se pasuria e tij do ta bëjë të përjetshëm. Kalla la yunbadhanna fil hutamah, jo, të mos mendoj ashtu, se ai patjetër do të hidhet në hutame. Wa ma adraka mal hutamah, e çka din ti se ç'është hutame? Narullahi al-muqadah, është zjarri i Allahut i ndezur fort. Allati tattali'u 'ala al-af'idah, që depërton deri në loçkë të zemrës. Innaha 'alayhim muqsadah, ai i mbyll ata uazë frymën. Fi 'amadin mumaddadah, ata janë të lidhur në pranga të njëpasnjëshme.
Surja El Fil, e zbritur në Mekë, ajete 5. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut Mëshiruesit Mëshirbërësit. Alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil? A nuk e ke parë se ç'bëri Zoti yt me posëduesit e elefantit? Alam yaj'al kaydahum fi tadlil? A nuk u a bëri përpjekjen e tyre të dështuar? Wa arsala alayhim tayran ababil? Dhe ai kundër tyre lëshoi shpendë që vinin tufë tufë. Tërmihim bi hijaratin min sigjil. Dhe i gjuanin ata me gurë nga balta e gurëzuar. Faj'alahum ka'asfin ma'kul. Dhe ata i bëri si gjeth i grimcuar, i përtypur. Surja Quraysh, e zbritur në Mekë, ajete 4. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut Mëshiruesit Mëshirbërësit. Li ila fi Quraysh. Për hir të garantimit që e gëzojnë në Qurayshitët. Ila fihim rihlatash shita'i was-sayf. Garantimin e udhëtimit të tyre të lirë dimërit e verës. Falyabudu rabb hadhal bayt. Pra, le ta adhurojnë Zotin e kësaj shtëpie. Alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. I cili i ushqeu pas urisë dhe i siguroi prej çdo frike. Surja Al-Ma'un, e zbritur në Mekë, ajete 7. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut Mëshiruesit Mëshirbërësit. Ara'ayta alladhi yukadhdhibu bid-din? A e ke parti atë që përgënjeshtron përgjegjësinë dhe llogarinë në botën tjetër? Fadhalika alladhi yad'u al-yatim. Po ai është që e përzën në mënyrë të vrasë dëbonjakun. Wa la yahuddu ala ta'amil miskin. Dhe që nuk nxit për të ushqyer të varfërin. Fawailul lil musallin. Pra shkatërrim është për ata që falen. Alladhina hum an salatihim sahun. Të cilët ndaj namazit të tyre janë të pakujdesshëm. Alladhina hum yura'un. Ata që vetëm shtirren. Wa yamna'un al-ma'un. Dhe nuk japin ascendin më të vogël. Surja El-Kauther, e zbritur në Mekë, ajete 3. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut Mëshiruesit Mëshirbërësit. Inna a'tajnaka al-kauthar. Ne vërtet të dhamë ty shumë të mira. Fasalli li rabbika wanhar. Andaj ti falu dhe prej kurban për hir të Zotit tënd. Inna shani'aka huwal abtar. E s'ka dyshim se urrejtësi yt është farësosur. Surja El-Kafirun, e zbritur në Mekë, ajete 6. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut Mëshiruesit Mëshirbërësit. Qul ya ayyuha al-kafirun. Thuaj, o ju pabesimtarë. La a'budu ma ta'budun.
Unë nuk adhuroj atë që ju adhuroni. Wala antum abiduna ma a'bud. As ju nuk jeni adhurues të ati që unë e adhuroj. Wala ana abidun ma abadtum. Dhe unë kur nuk do të jem adhurues i asaj që ju adhuroni. Wala antum abidun ma a'bud. Por edhe ju nuk do të jeni adhurues të ati që unë adhuroj. Lakum dinukum waliyadin. Ju keni fenë tuaj e unë kam fenë time. Surja An-Nasr, e zbritur në Medine, ajete 3. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut mëshiruesit mëshirbërësit. Iza gjaa nasrullahi wal fath. Kur të vijë ndihma Allahut dhe nga dhënjimi. Wa ra'ayta an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Dhe i pe njerëzit që po hyjnë turma në fejnë e Allahut. Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Ti pra lartësoje Zotin tënd duke falëndëruar dhe kërko nga ai falje. Ai vërtet pranon shumë pendimin. Surja Al-Masad, e zbritur në Mekë, ajete 5. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut mëshiruesit mëshirbërësit. Tabbat yada abi lahabin wa tab. Qoftë i shkatëruar Ebu Lehebi e ai më është i shkatëruar. Ma aghna anhu maluhu wa ma kasab. Ati nuk i bëri dobi as pasuria e vet, as ajo çka fitoi. Sayasla naran zata lahab. Ai do të hyjë në një zjarr të ndezur flakë. Wa imra'atuhu hammalatal hatab. Edhe gruaja e tij ajo që barti dru. Fi gjidiha hablum min masad. E në qafën e saj ajo ka një litar të përdredhur. Surja Al-Ikhlas, e zbritur në Mekë, ajete 4. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut mëshiruesit mëshirbërësit. Qul huwa Allahu ahad. Thuaj, ai Allahu është një. Allahu samad. Allahu është ai që çdo krijesë i drejtohet për çdo nevojë. Lam yalid wa lam yulad. As ka lindur kë, as nuk është i lindur. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Dhe ati askush nuk i është i barabartë. Surja Al-Falaq, e zbritur në Mekë, ajete 5. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut mëshiruesit mëshirbërësit. Qul a'udhu bi rabbil falaq. Thuaj, i mbështetem Zotit të agimit. Min sharri ma khalaq. Prej dëmit të çdo krijese që ai e krijoi. Wa min sharri ghasiqin idha waqab. Dhe prej errësirës së natës kur ngryset plotësisht. Wa min sharri nafathati fil 'uqad. Dhe prej dëmit të atyre që lidhin dhe fryejnë nyja. Wa min sharri hasidin idha hasad. Dhe prej dëmit të smirëkeqit kur sipas smirës vepron. Surja An-Nas, e zbritur në Mekë, ajete 6. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut mëshiruesit mëshirbërësit. Qul a'udhu bi rabbin nas.
Thuaj, mbështetem në Zotin e njerëzve. Malikin nas. Sunduesin e njerëzve. Ilahin nas. Të adhuruarin e njerëzve. Min sharril waswasil khannas. Prej të keqes së cytësit që fshihet. Alladhi yuwaswisu fi sudurin nas. I cili bën cytje në zemrat e njerëzve. Min al-jinnati wan-nas. Qoftë ai nga xhinët o nga njerëzit.